Atëherë miq, përshëndetje, jemi sot në zonën e Plevave dhe do të prezantojmë një super apartament të tipologjisë 1+1, i cili është me pamje nga deti. Këtu jemi në ballkonin e këtij apartamenti dhe kjo është pamja që ky apartament ofron. Kemi një pamje të lirë nga zona e Plepave, Kavaleshencës, zonës së Shkëmbit Kavajës, Golem, Mali Robit deri në Qerret. Tani, hajde dhe të shikojmë pjesën e organizimit. Këtu është pjesa e dhomës ndenjës. Në krahun tim të majtë do vendoset një mini bar bashkë me televizorin. Këndi ndenjës nëpërmjet ballkonit, por edhe nëpërmjet një dritareje ofron pamje nga deti. Më pas kemi pjesën e kuzhinës, e cila është disi e veçuar, bashkë me pjesën e tavolinës bukës. Tani shikojmë dhomën e gjumit, e cila është mjaft spacioze dhe nga këtu ku jam unë ka një super pamje nga deti. Kemi edhe pjesën e tualetit, i cili është dhe ky mjaft i bollshëm. Ka pjesën për kabinën e dushit, pjesën e lavamanit, pjesën për lavatriçen. Atëherë miq, ky apartament ka një sipërfaqe neto prej 56 metra katror, jemi në katin e 9 të një pallati të ri me ashensor, çmimi i shitjes është 90.000 euro i diskutueshëm. Për të gjithë ju që interesoheni për një variant të tillë, mos hezitoni, na kontaktoni.